Sa kërkishe? Volutës, volutës. Falenderoj. Plasë pjallusja. Po, ma thua... Po, ti herë kërime më të aji. Kushtohën doktorja më nga lushtja. Po, më thua e problemin, shpejt. Tani nga lambjet, unë kam vujt nga lambjet, më dhe gjerë pjeqim, po kam hasëm e shdojnë kërsëritën prapa burë. Po, atëhere, juve e di një kurën, ato mund të përsëriten pasi ambienti ku ju jetoni, njerëzit afër mund të jenë të infektuar, dhe ato vezët e tyre mund të përhapen shpejt. Por, në qovë se përhapen, njerëzit janë ndoshta të pa informuar mirë dhe të pa kujdeshëm, të mos të reagojnë indiferent, në darkë mund të marim një gotë qumësht, grim në të dy thelpinj hudra, e lëmë të rnatën këtë qumëshin të mbuluar ose të mbyllur në një kavanoz, për shëmë nëse bëjmë një kavanoz, kaq sa është ky i mjaltit, me 4 thelpinj hudra, me qumësht, këtë le ta pinë të dy burë e grua në mëngjes, dhe pastrojmë, largojmë toksinat dhe një kohësisht mbajmë konstant edhe tensionin e gjakut. Qartë, falenderoj doktor për përgjigjen zonjës, edhe telefonat...